vendimin e komungonte kryetari i listës serbe, Goran Dragić, tash dhe vendos kryeministër në qeverinë e Kosovës. Madja ju bëri thirrje bashkëvendosve të vetë që të dalin sa më masivisht në zgjedhje, duke thënë se kështu serbët mbijetojnë në rajon. Ova velika zlazbo. Kjo dalje masive që nga mëngjes që hershëm është tregua se dita asotme është ditë e demokracisë. Dhe të rast të gjithë njerëzit, të gjithë qytetarët që të dalin në zgjedhje në mënyrë masive dhe të votojnë për kandidatët e tyre, sepse kjo është mënyra që truhën dhe të mbjetojnë dhe të hapsire. Është mundësi për vendet reja punës, rrugë të reja, shkolla të reja, spitalet të reja e për krahin të gjithë.